Po më plasin shpirtin për ato paratë që i lë bërë. Mio Dio që po hequn. Ju s'e keni idenë që tmerr është po hequn. Natën. Po të paktën më është e mëshirueshme. Më ban sytë mbyllur. Jam në gjumë. Kjo qelizë. Memoria s'ndihet. Tortura më të tmerrshme që po heq unë natën. Dhe dëmtimet që marr ditën në mëngjes, që torturohem nga dëmtimet më shumë. Shpirti im e din. Ju s'e keni idenë çfarë ndryshesh, ndryshesh ka futur Alketën këto, ja. Çfarë acidesh ka futur Alketën komplet në trup kokë, këmbë. Të fort fare, që shqyen hekurin. Jo mishin kockën. Ju s'e keni idenë se ça zjarresh ka futur Alketa Mukën. Bashkë me këtë qelizë. Po kur e kupton që është në trupin tim dhe nuk pranon asnjë trup, po, mendon se do shkoj te trupat e tjerë, nuk ka arritur, nuk i ka pëlqyer. Sepse i fut në trup, në trupin Alketës. Po kanë tru tjetër, kanë mendje tjetër. Nuk janë të qetë, nuk kanë ekuilibrin e trurit tim. Është edukuar 3-50 vite në trurin tim, ka qetësinë e trurit tim. Alketa ka qenë një grua e urtë dhe e qetë. Alketa është një grua e qetë. Me gjithë ato tortura që kalon Alketa, do të kishte krijuar një bandë ta shqyente Jezuin. Por nuk e kanë karakter. Jo, e arrinte, pavarësisht se poshtërohet shumë, e arrinte. E arrinte shumë. Kthehej në pamje tjetër. Merrte gangster dhe thoshte po na vjedhin. Nuk tregonte fare që është Alketa Muka. Po, të kthehej pamje tjetër, e ta shqyente. Jezu debilin. Me Dura Plelezën. Por nuk e kanë në karakter të shqyejë të vrasë. Vetëm flet. Flet, zbulon gjërat e vërteta. Kam aftësi të mëdha psikologjike, por jo vetëm kaq. Kam aftësi të mëdha të zbuloj të vërtetën. Po, i ngjan Diana Mujës. Bukuroshja e dua erën. Ajo vajzë ka marrë flokët e mia atëherë. Tani përsëri kanë marrë flokët e mia për ADN. Dhe kanë vërtetuar gjoja janë Alketa Muka. Nuk e di, një femër dy. Dhe marrin kartat e mia. Nuk e di si i hapin. Marrin lekët e mia. Alketa Muka s'ka lek për bukë. Vetëm është poshtëruar shumë. Është poshtëruar jashtë mase. Vidhet jashtë mase, shqyhet jashtë mase. Dhe shpirti im e din sa. Jam, jam e tmerruar. Jam shumë e tmerruar. Mbrëmë më kanë çuar, nuk e di ku më kanë çuar. Më kanë vdekur. Shumë keq, shumë rëndë. Sa menduan që s'do vija më. E keqja është se më vrasin dhe fëmijët. Kur vdes unë do më vrasin fëmijët. S'ka më çnjerëzor se fuqitë. Fuqitë janë bërë hamsa hajdutat parash. Dhe kur fuqia është kthyer paraist i qelbur, jeta merr fund. Unë jam e tmerruar nga fuqitë, hajdute, kriminale. I shoh si kafshë shqyese mishi që gjakosin duke shqyer me dhëmbë dhe duar dhe këmbë trupin e Alketa Mukës. Çdo natë, çdo natë. Gjithë orët e natës, marrin Alketa Mukën dhe e shqyejnë si kafshët, fuqitë me treskitë durapële dhe duret.